Investir rendim i fortë. Rendim i fortë. Dëgjoj shumë, po pikpyetje mund të ketë. Për sa kohë mendoj unë dhe kolegët e mi ne mendojmë që në këtë mënyrë përfaqësojmë ata që na votuan. Interesin e tyre. Sepse zëri i tyre nëpërmjet nesh në parlament nuk kishte hapësirë. Nëse diçka ishte në 2013-2017, ju e mbani mend ligji për dekriminalizimin, basi beteje një vjeçare, midis 2013-2014, si ne ti mbushim mendjen të gjithëve që orë ka 19 kriminal në parlament. Në fundin e 2014 pati një marrëveshje politike. U desh një vit tjetër, eksakt një vit tjetër, që në fundin e 2015 miratosh ligji. Ndërkohë Edi Rama mbronte Elvis Roshin për ta rikandiduar në cilat 2015, pra refuzonte bërjen e ligjit. Më pas u desh 2017, mesi 2017 për të hequr Elvis Roshin nëpërmjet ligjit të kriminalizimit. Pra një vit e gjysmë mbas ishte miratuar ligji. Pra ne kemi një sjellje të Edi Ramës që është po themi agresive në raport me krimin, me kapjen e pushtetit, por aman 2013-2017 kishte ca ndryshime. Në këtë legislaturë nuk ka asnjë hapësirë. Dhe ata që ne përfaqësojmë në përmjet zërit tonë, nuk janë të përfajsuar në atë parlament. Nuk ka asë një hapsirë në përmjet komisionesh parlamentare, në përmjet interpelansash, në përmjet amendame, shdo gjë rëzohet, shdo gjë blokohet. Atere, ne përfajsojmë ata. Vendimi vështirë është, por ajo që duhet në vizoj është kjo. Sa po ka parë goditjet e para tektonike, Edi Rama? Nuk është kjo lëvizja tektonike më e rëndë, tërmeti më i fortë. Ato janë pas, vinë më pas. Një gjë është e sigurt, me këtë boshllok që është në semelet tashmë të këtij parlamenti të kalbur, se nuk është as parlament i fortë, nuk i dha kurrë mundësinë parlamentit Edi Rama kryeministër që të ishte një parlament me një figurë të vetën, me një spesor të vetë. Ky parlament ka që dobët, thjesht një noter vulgar i çdo akti të kryeministrit, me këtë boshllok nën semelet e tij bie dhe nuk shkon dot gjatë. Do përpijet ta mbush me këto deputetët që i vinë këtë boshllok është e pamundur. Nuk kanë legitimitet, sepse është legitimiteti ajo që mban këtë gjë. Dhe mos harrojmë, legitimiteti bazohet tek vota e lirë dhe ndershme. Dhe ne dimë shumë mirë që vota është e blerë, e kontrolluar, e dhunuar. Këtë e thotë raporti i OSBE-s Odirit, në të paktën 3 për rekomendime prioritare janë rekomendime ndër më të rëndët që janë dhënë ndonjë Shqipërisë në 28 vite të fundit. Nga tjetër, pikërisht faktori ndërkombëtar ka qenë shumë i ashpër me Partinë Demokratike. Si janë tani marrëdhëniet mes ndërkombëtarëve dhe Partisë Demokratike? Të heqim në një rast specifik ku për shkak të një konflikt interesi apo interesi specifik që mund të kenë përfaqësues specifik të huaj, për shkak të lidhjeve personale apo lidhjeve politike që kanë me Edi Ramën, pra, nuk prodhojnë gjë ata, bëjnë lajm në Shqipëri, po asku nuk prodhojnë lajm për diçka tjetër. Është gjë fare standarde që komuniteti ndërkombëtar të reagojë në këtë formë. Në këtë formë ka reaguar edhe më parë. Pra për bojkotin për këtë. Por nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që komuniteti ndërkombëtar ka filluar të kuptojë sepsisht situatën e rëndë që është në Shqipëri. Ata e vuajnë trafikun e drogës që vjen nga Shqipëria, e vuajnë në vendet e tyre. Ata vuajnë kriminalitetin jo më bandat kriminale, por rrjetet e krimit organizuar, thot raporti i fundit Bashkimit Evropian. Pra jemi më lartë se sa banda kriminale, jemi rrjete, rrjetëzimi tyre kapilar, kanceroz, kriminal, është i frikshëm për ta, jo për shqiptarët. E përjedhoj këto lloj problemesh, përfshirë migracionin, pra të gjithë këto lloj problemesh, ata i vuajnë dhe i kuptojnë shumë mirë. Thjesht ka mënyrën e tyre se si i përqasin. Tani ata bëjnë detyrën e tyre. Ne kemi detyrën tonë. Konstituenca jonë ne zgjidhemi tek ata njerëz, të cilët në fund fare kur e panë që çdo gjë ishte kot kërkuan që ne të largoheshim nga parlamenti. Besoj që nuk ka më shqiptar që ta kuptoj fare qartë se t'i japësh koncensione apo tenderat për 30 milion euro me letat falsifikuara dhe t'i japësh oligarkëve, nuk është kur një pushtet që vjen nga vota, po vjen nga vota e blerë apo e vjedhur. Nuk besoj që ka shqiptarë që sot, ata që janë edhe të fashës gri, që nuk e kanë nuk ardhur deri në majtë hundës me Edi Ramën. Po, a mund të rëzohet qeveria pa ndihmën e ndërkombëtarëve?
Sigurisht që rëzohet qeveria, dhe historiku i Shqipërisë ka këtë pjesë, nuk është ky problemi. Pra çështja mbetet këtu. Po, kush është ai që do ta mbajë një qeveri e cila ka humbur legitimitetin dhe humb për ditë e më shumë? Mendoj kush është në vitin 2010, mos gaboj, ambasador bënin të njëjtat pyetje, kur ishte koha e bojkotit Partisë Socialiste. Ndërkohë që kryeministri Berisha bëri çmos që çdo gjë të kthehesh nëpërmjet një kodi konsensual zgjedhor, duke i thënë bëni çdo lloj ndryshimi që doni, unë ju amiratoj. Pra, duke bërë konçensione politike normale, dhe përjedhoj u rikompozua pa pasur nevoje, po askush nuk mendonte se si institucion si parlamenti mund të qëndroj pa opozita. Se opozita janë ata që po vinë në parlament sot. Sigurisht që sistemi zgjedhor ka artificat e ti specifike përsa i përket një liste e cila duhet të plotësoj bërshlëqet, por nuk janë ata që janë votuar në njërzit. Njerëzit kanë votuar një skuadër me një renditje të caktuar dhe i kanë dhënë shumë apo pak vota opozitës për ata emra që janë atje. E përjetoj, kjo është, nëse Edi Rama mendon që kjo është opozita re, ai qoftë. Ndoshta ai është vetëm pasqyri duke vetëj bukur në mëngjes. Mendon që është i zgjuar, por kjo është, domethënë kjo është një nga marrirat që do ta çojë drejt një fundi më shpejt se sa do të ishte normalisht me një kryeminist të zgjuar. Zhuranca nga ana tjetër ju akuzon se keni brektisur reformën zgjedhore, ndërsa drafti është gati. A ka një draft të reformës zgjedhore ku janë përfshirë edhe rekomendimet e OSBE-s? Që ta bëjmë qartë, majoranca ka bërë dy veprime të cilat praktikisht e minuan reformën zgjedhore. Përveç se kanë zgjatur, pra, ne dim që në vitin 2013 kemi pas rekomendime. Dhe dim shumë që deri në 2017 nuk ka pas reformë zgjedhore. Majoranca ka bëkuar vazhdimisht. Në mos ka bëjnë vitin 2016, komision majoranca me Taulant Ballën kryesi bashkëkryetar votuan kunder, pra bën veto dhe blokuan amendamente ose procese të reformës zgjedhore. Që bën ata në tetorin e vitit 2018, bën veprim të njanshëm, pra hitin një draft të parë në mënyrë të njanshëm, me sigurisht ajo, jo vetëm shqetësoj ndërkombëtarët, pa e turbulloj tërsisht procesin e reformës. E dim shumë mirë që parlamenti ka vendosur që komisioni reformës duhet të jetë konsensual. Të jetë që bën dhjetor, në fazën e fundit, në dy javët ose tre javët e fundit, kur ishte mundësia për të bërë kompromis për një set amendamentesh që do të ishin të nevojshme, po themi, për zgjedhjet lokale, përsëri sollën një paketë ndryshimesh ligjore në mënyrë të njëanshme. Ajo që propozon Partia Socialiste janë A, amendamente të papërfunduara. Vetë ekspertët që ja kanë bërë Partisë Socialiste e thonë që janë të papërfunduara. Pra në vetvete ato nuk lidhen me njëra tjetrën dhe ato të gjitha bashkë nuk lidhen me kodin zgjedhor. Futja atyre amendamenteve nga Partia Socialiste sot do të kërkonte ndryshime që kërkojnë kohë, ekspertizë dhe konsensus në kodin zgjedhor, se ndryshojnë procedurat, pra do çon një kaos të zgjedhjeve. Dhe mbi të gjitha nuk ekziston në gati 20 vitet e fundit, tashmë kishim një traditë të ndryshimeve konsensuale. Nëse majoranca do ta bëjë në mënyrë të njëanshme, unë ju garantoj që do të ishte eksplozivi i fundit i hedhur mbi zjarr. Kodi zgjedhor do bëhet tërsisht i papranueshëm, sigurisht pasojë do ishte mbi procesin zgjedhor në të ardhmen, dhe do të aksente procesin politik të reformës zgjedhore mbrapsht në vitin 2000, kur kodi zgjedhor u bën në mënyrë të njëanshme nga Partia Socialiste. U deshën mbi 10 vjet që më pas kodit pranohesh nga të gjitha palët në proces. U desh vitit 2013 si fundi një procesi shumë gjatë. Pra, uroj shumë që nuk u ka marrë mend shejtani dhe të ecim përpara në këtë rrugë. Por ka sigurisht ka dhe një çështje tjetër. Unë është një shprehje që thotë, jepi litart mbys veten. Dhe me këtë shpejtësim e cilën po e tërheq lakun rreth fytit e Edi Rama, nuk i zgjat shumë këtë. Ndërkohë zgjedhjet lokale janë më 30 qershor. Zgjedhjet lokale tani këtu mbasi mbyllim të kapitullin e reformës zgjedhore, sepse paketa e amendamenteve të Partisë Socialiste nuk trajton rekomandimet kryesore të OSBE Odirit, që është shitblerja e votës. Nuk ka asnjë gjë ajo paketë. Dhe është rekomandimi dytë prioritar. Nuk bën asgjë për abuzimin me burimet shtetërore, dhe presionin me administratën publike. Të dyja këto janë tek rekomandimi i tretë prioritar, që do të thotë këto të dyja të lexuara në një gjuhë edhe më të thjeshtë, do të thotë kapja e shtetit nga partia në pushtet.
rrëthyrje brutale e një angazhimi të Shqipërisë kashi ose bëhes nga dokumenti i Kopenhagenit i 90-s. Me këtë do të thotë që nëse shtetin e ka kapur partia në pushtet, nuk ka kundërshtar që mund të përballet në një lojë të ndeshme. Për edhoj, zgjedhjet janë të pasigurta, nuk ka zero, ka zero amendamente për këtë çështje. Rekomandimi numër 8 prioritar flet për presionin mbi zgjedhësit, cënimin e sekretit dhe të lirisë së votës. Nuk ka asnjë amendament për këtë. Të gjithë tjerat janë teknikalitete që nuk ndryshojnë asnjë gjë nga procesi zgjedhor. Tu mbetet një problem tjetër. Kemi 1.4 milion karta identiteti të cilët kanë skaduar ose po skadojnë. Nuk ka asnjë proces për këtë. Shtyrja e afatit thjesht ka një rrezik dramatik për sa i përket hapjes një tregu për shitblerje kartash identiteti masiv. Lista e zgjedhësve kanë shkuar në nivelin e viteve 2000-2003, pra janë të manipuluara tashmë. Jo me problem, janë të manipuluara lista e zgjedhësve. Sepse qeveria nuk ka bërë asgjë me sistemin e adresave, duke lejuar banditëve që ka në kryet bashkive të marrin zgjedhës të majt nga aty ku nuk i duen, ti sjellin aty ku mund të ndryshojë rezultatin. Dhe kjo është shkelje flagrante e ligjit. Policia e shtetit nuk është më vetëm indiferente. Policia e shtetit nuk ndërhyn më, jo vetëm për shitblerjen e votës, po i lë fushë të lirë kriminalëve tek dera e qendrës votimi në ata që ushtrojnë presion tek zgjedhësit deri në momentin e shkon dhe voton. Kemi probleme të tjera të karakteri organizativ të cilët asnjë nga këto nuk ka të bëjë me kodin zgjedhor. Janë veprime dhe detyra që duhet bëjë qeveria në qeverisën e saj të përditshme dhe nuk ka nevojë për asnjë amendament kodin zgjedhor, thjesht qeveria nuk i bën. Kështu që kjo palaçata e amendamenteve dëgjova dje kryeministrin Rama, po kam dëgjuar më herët se kryeun e grupit parlamentar, është një diçka që nuk, jo, vetëm nuk i hedhi syve askujt, por nuk garanton asgjë për zgjedhjet. E përjetoi zgjedhjet e 30 qershorit janë vërtet në një rrezik gjigant manipulimi nga Edi Rama. Për këtë arsye themin e me Edi Rama nuk bën zgjedhje. Ikën këto zotëria dhe bën zgjedhjet, bën lokalet, bën parlamentaret, sepse mbi të gjitha nëse nuk e bazojmë legitimitetin tek vota e lirë dhe ndershme, kjo krizë do të riciklohet dhe pasojat për Shqipërinë do të jenë më afatgjata. Apo bëhet gati Partia Demokratike për këtë zgjedhje? Edhe një, ne kemi hyrë në një aksion politik i cili kërkon si element thelbësor kërkon garantimin e zgjedhjeve. Kështu siç është, nuk ka asnjë garanci sot për procesin zgjedhor. Ne jemi këtë proces politik. Çdo gjë në fund. Ne presim që largohet. Ne nuk presim, ne kërkojmë që ai të largohet. Dhe ai do të largohet për shkak se thash, nuk mund të vazhdoj gjatë këtë histori. Duhet të kuptojmë diçka. Është një trajektori që ka ardhur në mënyrë natyrale, në fakt për keq, por në mënyrë natyrale këtu ke ky vendim dramatik i opozitës. Shkatroi administratën publike, që është një aset, duke ju kujtohet që bllokoi ligjin e shërbimit civil në më njëherë sa erdhi në pushtet, dhe duke larguar me mira vetë nga administrata, duke futur me militantë. Sot administrata është shumë e politizuar me militantë që shpeshherë janë harbutër, kur shkojnë si tatimor, apo shkojnë bëjnë si inspektor në... Shpartaloj, po themi, themele dhe një bashkëtese demokratike në përmjet kapjes totale të pushtetit vendor, në përmjet reformën teritoriale, që kishte një qëllim zgjedhje. Program politik e ja i kanabizimit, një program projekt politik i pastër për shqiblerën e votës dhe kontrolën e bandave, dhe sot kemi pasoje. E tjerë më radhë, por, vim këtë momenti, shpartaloj për sistemin e drejtësisë, një sistem i cili problematik në vetë vetë po ishte standart, du të ishin larguar dhe futur në burg, jo larguar, gjyqtar dhe prokuror, por ne sot nuk kemi gjykatë kushtetuese, nuk kemi gjykatë lartë, nuk kemi shumë shpejt do të bini gjykatat e nivellet më të ulta, sistemi i ri i drejtësisë nuk po ngrihet dot ende. Dhe çfarë kemi ne sot? Ka rënë gjykata kushtetuese, nuk ka njerëz që ta frenojë këtë kryeministër me ligjet e tij. Parlamenti është një vulosës, nuk e ndalon. Presidenti i Republikës u konsumua në të përballjen nëpërmjet dekreteve, nuk mund ta mbajë gjatë një përplasje të këtij lloji, atëherë opozita në këtë pikë tërhiqet del jashtë dhe ai që është praktikisht gjykata kushtetuese është pop. Ata të qohen dhe janë ata që i vën freksa. Pra ka ardhur në mënyrë natyrale
për shkak të kësaj babëzie të Edi Ramës për të kapur çdo lloj pushteti, mundësisht edhe komunitetin musliman. Ndjek kryeministri Edi Rama tha se nëse opozita nuk do të vinë në zgjedhje, të 61 peshqit do t'i marrim ne. Duhet të ketë problem të rënd mendor që ta thotë këtë në mënyrë solemne në parlament. Në mënyrë cinike dikush mund të thotë uroj shumë ta bëj. Sepse do të ishte një helm pakthim për të politik. Nëse ai mendon se kjo është mënyra se mund të blofoj duke kërcënuar atje, po sidomos ta bëj këtë gjë, Edi Rama zhduket përfundimisht nga politika, nga ajo që do vi më pas. Pra, unë ju thash, në një farë mënyre, si? Është një vetvrasje në një farë mënyre. Sigurisht, absolutisht një vetvrasje. Ndryshimi kodizator në mënyrë unilaterale, çdo lloj ndryshimi, po themi të ligjeve të rëndësishme sot, rregullave të lojës në mënyrë individuale. Pushtimi praktikisht i gjithë pushtetit vendor. Ndërkohë ka pushtuar të gjithë pushtetet e tjera, pra marrja e gjithë pushteteve në një dorë vetme do ta sjellë në një nevojë therse shoqërinë shqiptare për t'ia shqitur këto pushtete nga trupi i Edi Ramës, sepse ai nuk po e kupton. Nuk kupton dëmin që i përshkakton interesat shqiptare. Demokracia bazohet tek ndarja e pushteteve, askund tjetër. Atëherë mbetet një opsion edhe bojkotimi i zgjedhjeve nga ana. Çdo gjë ka kohën e vet, unë nuk kam ndërmend të them asgjë sot, janë vendimarrje që ne marrim, po unë vetëm kaq them. Tërmetet që kanë filluar nuk janë ato më të forta që keni parë deri më sot. Situata për Edi Ramën që i duket se po ecën në mënyrë, po themi në mënyrë poetike, po ecën drejt kësaj kapje pushtetesh pa e vrarë mendje çdo të thotë kjo për shqiptarët. Ai do ta shohë që do ketë zhvillime më të forta se sa kaq, sepse në mënyrë natyrale demokracia nuk mund të degeneron në këtë formë. Nuk është më demokraci praktikisht. Zotë Bilukashi, faleminderit që ishit. Faleminderit.